Nga të gjitha E, po, po. Por, pra Këtu jemi unanim. Nuk ka dyzime. Nëse në gjëra tjera ka dyzime. Po, po. Po para publikut jemi gjithë mirë. Se atë atë lloj, atë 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 lloj, ai lloj Po, ne e kemi folë më por prandaj e thashë edhe dje, jepi kohë. E kemi folë një herë këtë gjënë. E kemi folë 100 herë. Unë nuk e, unë besoj, jam e bindur, nuk më gënjen intuita për gjëra, jam e bindur. Ja, shef si shkoi ka gaj. Duket bërë gjest heroik, po në bëra po, po, po. bëra vetëm unë këtu. Po. po kjo do... E, po prita një. Po, po. Unë më thash për këtë tjetër. Jepi kohë. Nuk e bëjnë dot njerëzit me zor, me stisje. Pra, është ajo gjë që kemi thënë nëse një debat nuk është organik, dallohet. Ta shife ti çfarë do kishte ndodhur. Sikur ajo t'i thoshte atë, ti shke, ta shkelte dhe kjo të thoshte, oh, sa u vrava, aty poshtë që ishte. Ta shifje ti, s'ka shanse. Vë unë dorën në zjarr që s'ka shanse. I kanë dhënë hapësirë vetë. Po, po, pra. Të ma bënte mua atë. Ça do ndodhte? Të ma bënte mua që s'ka asnjë lloj marrëdhënie për ta bërë. Po prandaj ta anashkalon ty mu Romirin komplet me Romirin s'ka fare se e di që po. Hadajak me mu 5 sekonda e ka me ty 3 sekonda me atë me atë. Ajo din ku i ka vatrat e veta për të kultivu. Unë po. ja kam thënë ti je qirqe. Po. Han koka njerëzish. Sepse din ku kultivon Gjënë që të duhet ty. Ju pengoj? Jo, jo. Sara, deri në çfarë momenti do qëndrojnë ato lavamanët të papërdorshëm? Duhet të rrinë edhe pak. A mund t'i lash duart tek... I lava, i lava. Keni edhe atë për zhbllokim, po mbaroi. Tani duhet një, jo, një, jo. një tenxhere e nxehtë me ujë E do ta bëj atë gjë, po duhet pak, se ishte shumë e bllokuar. Po Ajo do një 3-4 orë? Jo, mi zemër, jo. Jo, fare. Po nuk është nga ato që bën shkumë. Është tjetër. Është kështu si xhel. Po xhel pra. Po jo, pra se di se çfarë po thua, nuk është nga ato. Ato si shkumë bëjnë instant repair. Këto si xhel duan kohë që ta gërryejnë atë gjënë. Okej. E lave dot atë son? Ku? Lava, lava, lava Po, po, atë edhe të grimit. Lavastovilje. Zarf. Okej. Ja. Erdi. Hajde. Do i lësh këtu apo do i marrësh? Do i Do i marrësh ato i lësh. Ose mund të buxhet. Jo, jo. S'është tani buxheti. Po ikni ja? Ja, zarf. Le, le, le. Erdhi zarfi. Pra të thash. Po, po. Buxheti? Do më falë. Po. Pas ke pas drejt. Mm. Sara. Po, pra, po. Buxheti. Ha? Buxheti, buxheti. Peshonte, peshonte. Urdhëro? Se i fryrë. Për balsam. S'kemi, pra. A, ka Të ulem këtu që ta kem tavolinën afër se do shkruaj shumë sot. Kush e di sa gjëra do porosis. Ata, a mundena Kush me e di sa do porosit? lodhen për këtë buxhet? A mundena me porositat me ba kos, që tha Visi Farën e ka maru? kosit. Ha? Po ja vi Visi. Nja dy gjëra do t'i porosisim ekstra, të bëhet ça të bëhet, mos marrin cigare, të bëjnë ça duan. Po, Adi s'merr, këtu do me thënë... Unë jo. A, unë jo. Adi jo. Gresave. Po, ja një gres kemi, nuk është... Shtatë cigare i merr. Po shtatë, s'do e japim. Pesë. Po, Do marrit pesë. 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 Po, po. Ti ke? Po, unë jam rregull. Kanë sa Edhe dush. unë jam rregull, më ka pas marrë dona. Unë me ka një tjetër që e pin duhanin kështu, kam edhe për atë tjetrin, po Jo, jo, problem. mbaj për vetën. Se mund të na bie prap java tjetër. Për kolektivin se. Po. Kështu e di edhe unë. O sa më koka. S'kam fjetë mirë fare. Unë kam fjetur dhe kam fjetur pa... Pa kështu, pa... Pa, datë të veshve. Po. Ja, skuqe që? Unë mu më janë skuq, mu më janë... Mu më janë degeneru, jo skuq. Se ti nuk e di se çfarë... Do me thënë... Unë, kur ndonjëherë se më kruhet veshi, se flokët e mia, nga që janë trasha, më ngacmojnë shumë te veshi. Po. Edhe, kur ashu, më shafri. Veshit. O, Nga Visi! tapat. Visi! Ti themi që të futemi këtu. O, Vis! Po, po, se Te portokallia. Të gjithë në dhomë të gjumit. Hajde në te portokallia. Se ka valixhe që po bëhen. Edhe këtu ka krevat që janë... Sepse këtu ka krevat që janë kështu. Aty ka shumë rroba o burr. Ma ma mos e fosini se që kur keni ardhur ju na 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 mbytën në Shive sa është, shive. Që kur keni ardhur ju në dhomën tonë, na mbyti Ju si me në rimanga. terezi. Po gjerin Spider-Manin aty, te kamera. Po, po, kështu është kur kur Ulu, mblidheni edhe këtu. këtu po deshe. Po këthtimi Urdha. Të paktën shërbej dhomës para se të vendosësh të bësh mbledhje këtu, se kjo s'ka sens. Se është e imja është e Visi. Ta kishe marrë fatulje se do, do duam ti. pikohesh. Kujt është kjo bluzja? Nuk e di. A të shohim ne. Duket çunash është. Hullët këtu, hullët. Po vi si si tha, E, s'është? si tha Gaj, me u izolu ke dhoma portokalli apo dhoma blu? Portokalli. Dhoma jonë këtu. Jo, s'tha gjë, po me që Sara e ka me qef. Se do të bëj pis. Po kemi shumë valixhe aty që po bëhen. Ç'më duhet mua më, ç'më intereson Po mua? mua ç'më intereson, çfarë të intereson ty? Kush krevat është bosh këtu? Ky këtu. Prandaj u ula këtu. Edhe ai i Borës është bosh. Ë? Është i bosh. Po. Dalon aty Mos rreziku i pëlqen. Borës. Po unë i thash të ulet këtu, po. Jo, jo. Të për tash. O Ilir, Jo, ulu. jo, jo. Pastaj po po fleta po. O Ilir, deri atje ti nuk do merresh me buxhetin. Ulu këtu Nuk s'merrem me buxhet. Asnjë s'ka për që të marrë të për 5 minuta do mbarojmë me buxhetin. Jo, jo. Gjithsesi, Vis do porosisi një dy gjëra që na duhen me patjetër. Ja, të vija ja. Ma jep atë makinë llogaritëse? Ua, për buxhetin e? Hajde. Zgjasim shumë buxhetin. Fiks 5 minuta. Të gjithë në dhomë të gjumit. Sa të dua. Ka thonë 3 herë deri tani. Po, ha, ça të them. Ku janë, ç'janë të bë? Numri që do doja të shkruaja unë. Ha, ma trego. Ah, Numri që do shkruaj. çka ke? Jo, po qifshe edhe po t'imagjinoja bjonde. Bjonde, tani është kjo. Ekstra. Po Lali, janë i gjoni ju apo? Hajde pra. Më me këfarë që vendosë edhe atë të buzës, sigur e përdor antistres. Bu, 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 bu. Mu ka një ashtu. Mu ka një. Pëlqen. Jo, faleminderit. Më të kthehet të kokën ka qafa. Marr shtendri. Marr shtendri. Ja sa të vi. Rri këtu, hajde këtu. E, vaj të musha. Muth. Mamuthët nuk hajnë portokalle. Jo, gjatë është se kena... Mamuthët, kështu kafshë vegetariane janë, nuk hajnë mish. Muthi, muthi. Ka ne për të bosh këtu. Më bën shumë keq për ulçerën lirë, domethënë pikantet, gjërat e tharta, duhet me, me i shmang sa të mundet. Po portokalli s'është shumë i thartë. Jo. Varet me mu mu më bë keq. Mu më edhe mu më bë keq. Do të visi vu nga stomaku, ka tjetër gjë, po unë e kam ulçerën e kam kështu. Po e kam gati të plasi. Jo, nuk është se vuj, po alkooli ma jep, thjesht po mos pi alkool. Jo, alkooli, alkooli është i mirë se për shembull krijon enzima. Sa të bukura këto shapkat. Kush është tjetër? Shapkat, po i kam shtuar një. Po bra. Edhe bleri, e bleri. Këto kanë shumë. Kaq jemi? Ku është Indri? Është Indri? Po, po, erdhi. Tash izolim, jemi izolim do të Me mirëkuptimin tuaj, pini vape, vetëm mos e ekzagjeroni shumë se mu nga kjo ka kap një kollë e tmerrshme. Bashkëngjitur keni listën e buxhetit javor. Nga sfida gjatë spektaklit ju keni siguruar 13%. E kena myt. Nga një nga 1% për kokë. Buxheti Buxheti për 13 fermerë është 13 herë 7 ditë herë 1000 lekë dita. 13% i kësaj është 11830.000 lekë, domethënë 118.300 lekë. Jo keq. Lista e artikujve duhet plotësohet nisur nga ky moment dhe duhet të jenë të gjithë prezent, duke dhënë mendimet tuaja lidhur me listën e produkteve. Bashkë me listën e buxhetit, Agai ju ka vënë në dispozicion një fletë të bardhë dhe stilolaps për të mbajtur shënime si dhe një makinë llogaritëse në mënyrë që të bëni përllogaritjen e saktë. Se këta e bëjmë dhe me gishta, po hajde më këtë radhë meqë e kena. Shikoni listën me vëmendje të plotë, sepse listën e merr Agai, ai rishikon dhe nëse janë bërë gabime, lista do të futet përsëri për t'u riparë. Pasi ta keni diskutuar dhe vendosur të gjithë bashkë për listën e produkteve, duhet ta dorëzoni në dhomën e Agait. Tashi, para se me fillu, kë? Ato që kemi porosit radhën që kaloi, kontenitorët plastik për t'u fut në frigorifer për të majtë mhm. ushqimet, se është shumë jo higjienike siç i kemi. Po. Gjithashtu edhe kullojësen e makaronave. Duhet me u fut në buxhet. Po do ishte dhe shtrydhëse portokalli i lek. Këto, po këto jo. që sa po the. Jo këtë javë. Këtë javë i peliko Shtrydheni me dorë. Ça është kjo peliko? Është ajo qesja për kuzhinën. Qesja. E kemi kërkuar këtë punë. Tashi këto o do i bëjmë, tashi i fusim te ky buxhet, ose do t'i ruajmë për javën tjetër. Javës tjetër. Po t'i ruajmë. Do bëjmë si do bëjmë dhe këto S'kena ditë. ça me fut në i gja mish, tu mos pas mish s'kena ça me mish, Sepse na ato duhet gja. kontejnerës kushtojnë shumë për Pikërisht. 13.000 lekë, për 13.000 lekë. Jo, me dy me dy me dy kanoçe kazona nga ata kryejmë punë. Okej. Tani, do vendosim një rregullator për cigaret. Duke qenë se kemi vetëm 13%, a do ishit dakord që të merrnit 5 paketa maksimumi? Po. Po. Maksimum. Okej. Maksimumi për kokë apo? Të gjithë, të gjithë. Tani, ideja është të tregohemi pak bashkëpunues dhe ato që e kanë realisht të nevojshme të marrin 5 dhe ato që mund të bëjnë dhe me 2, mund të marrin 2, që ne të marr, të, edhe të jetojmë këtë javë, mendoj. Po. Po si të doni ju. Boje llogari sa del më aty. Po te përni 200 lekë blejmë fare lule Shkojmë pak te cigaret. Ja, vetëm një sekondë ta heqim një herë cigaret. Pa ne po them. Duke qenë se është produkt që e duan gjithë. Tani kemi Do ju them llojet dhe pastaj flasim. Cigare Dunhill Prime. Cigare Dunhill Partizan, Partizan. 4. Slims 4 mg, Slims 6 mg, Lucky Strike 4 mg, Lucky Strike 6 mg, Kent Nanotech. Po ti lexoj çmimin me. Po çmimet si janë? Çmimet janë Prime-i është 4000 lekë, FC katra 4000 lekë, 4 mg-ja 2900 lekë, 6 mg-ja 2900 lekë, 4 mg-ja e Lucky Strike-ut 3000 lekë dhe 6 mg-ja e Lucky Strike-ut 3000 lekë. Atë katrën e Lucky Strike-ut. Një 800 lekë se ka? Katrën e Lucky Strike-ut? Gjashtën e Lucky Strike-ut. Sa është gjashta e Lucky Strike-ut? 3000 lekë. Njësoj është. Një lloj. Më mirë gjashtë, atë. Gjashtën e Gjashtën e Lucky Strike. Gjashtën? Që ta bëjmë gjithë njësoj? Po. Gjashtë paketa këtë 18.000 lekë. Një një jo, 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 jo. Tjetër te kjo faqja tjetër. 18.000. Po, po prit. Gjashtë paketa, nga 3.000 lekë, 18.000 lekë. Po pra, po është për person ajo. 5 pesë paketa për person, pa maksimum. Atëherë, ti do 5 paketa. Vetëm një sekond, lutem Henry. 5. Ë, ti, më fal, ë, Ble- Blerim? 2. Lucky Strike, shasoj. Gjitha njësoj po. Gjashtë më po. Jo, Jo, zero, unë s'do marr fare. 6, 5. Jo, Lucky Strike gjashta. Po pra, 5 paketa. Gjashtë ishe... Jo, 5 e la maksimum. Ha, pesë. Kam i, kam i 500 lekë që e pata morën, qofse bëjmë një, qofse bëjmë një byrek, a mund ta përdorim? Sa do? Nuk pi cigare ja ka? Unë i du dy. Nëse se pi, të lutem mos e merr këtë herë sepse e kemi situatën të tillë, unë s'do marr. Ma jap një. Po e kemi bërë një herë këtë gjë. Unë pa e Unë e kam lekët. fillu, po tre i kisha dash, me thonë drejtën. Sa dush ti? Po më thuj ti pra, maksimumi 5, po nëse ti s'ke nevojë për 5, 3. Jo, unë zero, kam duanin. Po kam vetëm 2. Jo, jo. Tu është E 5. kemi një për atë. Mos e marr. Okej, Jo, bëj- po jo, po. Bëj 5. Pa problem. Se 2900 ishte, 3000 lekë. 3 herë 3. Ma Jo, ti vërtet merr një duhanin ta shpjetë. 3 herë 3. Jo, Po se ka i duhan. kam duhan, pa problem. Jo, nuk... unë- 189. vi. Vjetra. Vjetra. Unë do bëhem terror. 3000 lekë bën pak. Do marr paketë. Kut në nuk kena 100 Kena lekë. qa ai ka, ka, kena peshk, frigorifer, mish. Jo, jo, po po llogarit. Që donin? Kemi ushqime. Unë s'kam problem. Do na Ma bëhen vetëm Sa speta. paketa një u bën? paket lirë, qa do të lirë që të. Moza, ti nuk e pi cigaren me sa di unë. Po du ta provoj se jam mërzitshme. Shiko, as Po, jo, unë s'mora fare. Moza. As unë s'mora fare. Po, mirë herë E si. mori As unë nuk e bujaka. mora. E mori bujaka një. E pin prej Ndajni, e, bujaka. ndajni për gjysmë. Mori asnjë. 100 lekë kena s'mora. tonë marrë. Unë s'po marr hiç, se kam duhan. S'kam morë unë që e fillova mram. Që e kam të nevojshme. Se sa e kam fillu. Na jep edhe një, po fat. Kam me qef. Ha, Jam i ri. inshallah, inshallah nga 100... 48000 lekë. Krizën Super. Jemi okay? Po, Do dhe nga 118, heqim 48, kemi 70.000 lekë. 70000 lekë vetëm për të ngrënë. Vaj kemi. Ha? Mi më jep, futeni një paketë ose?